Por, rikthejmë pak, zoti Zega, tek situata në Kosovë. Duhet pra e di që ju jeni më shumë, e ndiqni më shumë politikën në Tiranë se atë në Kosovë, po nuk e shmangim dosë sepse kemi zhvillime gjithë interesante lidhur me planin franko-gjerman. Albin Kurti e pranon, është thirrur një takim në Bruxelles nga Josep Borrell, Vučić vjen me qëndrimin e tij. Çfarë duhet presim? Shikoni, ka dal Albin Kurti, është bërë klonimi i Kiarës në Big Brother. Kiara herë pranon Luizin, herë nuk e pranon. Albini herë pranon këtë planin franko-gjerman, herë nuk e pranon. Para dite pranon, pas dite mohon, nuk po e kuptoj. Nuk e kuptoj sjelljen e kryeministrit të vendit tim, sinqerisht. Del thot e pranojmë planin, nuk do të ketë asociacion, ndërkohë që të gjithë amerikanët dhe evropianët thojnë që asociacioni duhet të bëhet sa më parë. Asociacioni është firmosur në vitin 2013 nga ish kryeministri Isa Mustafa, pastaj 2015 nga ish kryeministri Hashim Thaçi, dhe ky duhet ta zbatoj. Dhe sot doli me deklaratë Aleksandar Vučić dhe tha që unë nuk shkoj në Bruxelles pa u themelu asociacioni i komunave serbe, që Albin Kurti me lezet lek shumë të madhë për të kriju urrejtje akoma më të madhe kunder nënshkruzve të këti asociacioni e quante Zajednic në gjuhën serbe. Tash le del Albin Kurti para qytetarëve të Republikës të Kosovës dhe le t'ju spjegoj si arsyton gjithë këto vite të humbra që ka bloku çdo proces të integrimit Kosovës në Bashkimin Evropian me fizikulturat e ti të mbrapshta politike, duke refuzu çdo gjë që ka ardhur nga amerikanët.